Nëse vijoni të përsërisni, do vijoj me masat e tjera të rregullor. Vijoni, zoti Dervishi. Tani. Tash unë ju lutem, ju kërkoj një konsensus sepse unë përfaqësoj një institucion të pavarur. Dhe zotri, e kuptoni që po bëheni komplet absurd në kërkesën tuaj? Në rregull? Situata ndodhi e pavarur nga kuvendi Shqipërisë. Dakord, është pamundësi objektive që në momenti që i erdhi radha kësaj pike të rendit ditës, komisioneri të ndodhej këtu. Kështu që ju thjesht po abuzoni me fjalën, me pozicionin e deputetit dhe po shkaktoni kaos të sas pa që nevoja dhe pa ndonjë qëllim. Dukshëm qëllimi juaj është të prishni rendin, po jo të siguroni që ky kuvend të punoj, sepse nuk ka asnjë arsye që kolegët tuaj deputet të mos jenë prezent këtu në momenti që do të vijë radha për të folur. Dakord? Ju lutem. Zotri, komisioneri dhe çdo kush tjetër janë njerëz të lirë, përveç se janë përfaqësues të institucioneve të pavarura. Dakord? Kështu që ju lutem, nuk ka nevojë të bërtisni se unë ju dëgjoj. Dakord? Nuk ka nevojë të bërtisni sepse unë ju dëgjoj. Jo, unë rregulloren nuk po e shkel, rregulloren po e shkelni ju. Rregulloren po e shkelni ju me të dyja këmbë. Zoti Noka, ka mos i tulesh, mos u bëni sufler të njëri tjetrit. E dëgjoj njëri, nuk ka nevojë të dëgjoj dhe ju. Po çfarë është kjo tani? Çfarë është? Flisni ju, del ai. Flet ai, dilni ju. Çfarë është kjo? Ku e keni gjetur këtë? Ku e keni gjetur këtë mënyrë të komunikuari? Ku e keni parë? Nuk ishte komisioneri. Nuk ishte komisioneri. Çfarë bëhet atëherë? Çfarë bëhet? Vazhdo me pikën tjetër të rendit ditës. Jo, nuk pezulloj seancën. Nuk pezulloj seancën. Sepse ju s'keni asnjë të drejtë të bëni kërkesa të kësaj natyre. Absolutisht nuk e ke këtë gjë në rregullorin e kuvendit. Kështu që ju lutem uluni. Uluni, uluni. Uluni. Pesë minuta pushim që të reflektonim mbi kërkesat absurde që jeni duke bërë.